Bashk deri në vdekje, çifti i voleybolistëve gjenden pa shenja jetë në Rënoja. Tërmetet me magnitud 7.7 dhe 7.6, ball epiqendra e të cilve është Kahraman Maras, që shkaktuan humbje në shumë qytetarve në shumë provinca, veçanërisht Hatay, Gaziantep, Adana, Malatia, Osmanie, Diyarbakir dhe Sanli Urfa kanë goditur edhe sportin dhe sportistët. Çifti Betul Xhoban Xhakir dhe Bedrettin Xhakir kanë humbur jetën nga tërmeti fuqishëm në Turqi. Presidenti Erdogan ka shpallur 7 ditë zie kombëtare, ndërkohë që të gjitha aktivitetet sportive u ndërprerën deri në një deklaratë të dytë. Komuniteti sportiv nuk qëndroi indiferent ndaj tërmetit dhe filloi fushatat e ndihmave në para për të shpërndar viktimave të tërmetit.